Ban vetë ku të qiva në Kosovë, Prishtinë. Mos ha mot! Jo, bre, jo. O djama pasha zotë, mos ha mos se viti thej ato dhëmë të sa rre që i kisi dile. Oh, Me pjesë. Mos më vesh. Kipe. Ora bresha Pasha ti. zotin, Ta pasha bresha ngjo mua zotin. me but. Gjë se go vesh. E ka prishur unë. Debile. Gjë se kon ti sikur ke vazhdu të bëj live me atë plakën, me atë finën. Ajo fine që i ka vetën sikur një dhëmsh. Se se fina, qa stu Ajo i ka vetën sikur një dhëmsh me. Debile. Ajo kur ju ka konsumu. A po esha ashtu, o, O, Janë për eshën e ka konsum, pasur një personit po ju konsumun vetllat ka i për leshkari. Ka marrun punë, si femër dhe mashkull. Ke hik. A për esh. O zemër. Djama pasha zotin shtimo qua pet me kësy. O diamant, të ta bëjmë i loj me dënime me rëmë shtëpie. Kush del i pari nga çunet do shiar breshën. Okej. Jam dakord. Nas njoni s'ka për të shi. Së Hapeni kurvën se na iku. Hapeni arbëreshën ta shi. Hajtë bare kajnë, ta më Hajde arbëresh, hajde pirin.